Kjo është ura e vjetër e fshatit Banjs këtë komunës së Zveçanit. Është pikërisht ky vendi ku në mesnatën e së dielës, polici rreshteri policor Afrim Bunjaku ka marrë informacionin se dy kamion, janë pikërisht këta dy kamion të cilët kishin bllokuar këtë urë në mesnatën e ditës së dielë. Gjatë ditës së dielës është rafrimi me të marrë informacionin se këta dy kamion, ky kamioni këtu dhe ai atje, kanë bllokuar urën që çon në brendësi të kishës në fshatin Banjs këtë komunës së Zveçanit. Ai ka arritur këtu në vendngjarje dhe përsa ka arritur, është ballafaquar me grupin terrorist, të cilët kanë shtënë të me granata dhe me mjete të tjera, e që fatkeqësisht në këtë vend raportohet se kanë ndruar jetë rreshtër afrime. Pra, kjo është ura e fshatit Banjs të komunës së Zveçanit. Siç po e shohim, njëri kamion tashmë është larguar nga ekskavatorët gjatë ditës së diel, pra disa orë pas vrasjes së rreshterit policor të Kosovës, është larguar nga ekipet e policisë së Kosovës me ekskavator dhe mjete të tjera të rënda. Tuesit kosovar kanë arritur që largojnë njërin kamion nga vendi i ngjarjes, ndërkohë kamioni tjetër ky këtu, i cili është pa targa, ashtu se siç është raportuar edhe më parë, është skejuar në anën tjetër të rrugës për të lejuar tutje qarkullimin e njësive elitare të policisë së Kosovës. Aksioni i pjesëtarëve të policisë së Kosovës është bërë saksisht nga kjo zonë. Terroristët serb kanë qenë të vendosur në pjesën atje lart tek pjesa e manastirit, si dhe tek shtëpia që po shihet prapa nesh, e cila është në një perimetër shumë të afërt me manastirin e fshatit Banjs të komunës së Zveçanit. Nga këtu hetuesit policor kosovar kanë arritur që me sukses të jashtëzakonshëm të parandalojnë më të keqen që mund të ndahte në këtë pjesë të fshatit, e cila duhet të themi se është e banuar me fshatar të shumt në këtë zonë. Ka hyrë pjaj drejtë. 4 osoba, 1 proces policar, 3 osoba, që po kapshënojë 8 osoba.